Ere e fuqishme e cila ka ploj qytetin e Tetovës dhe rrethinës ka shkaktuar vetëm dëme materiale. Ndërko fati kësaj rade ishte në anën e qytetarve pasi që nuk ishte të lënduar apo viktima. Mëngjesi i ditës së martë ka gjetur tetovarët me shumë erë të fuqishme duke dëmtuar konstruksionet të lokaleve, dëmtime të çative dhe automjete. Më rënd ka pësuar një familje në afërsi të xhamisë së Larme. Në kulmin e kësaj shtëpie të vjetër ka rënë një konstruksion i çatisë së një ndërtese, duke shkaktuar dëme të mëdha, frikë dhe panik tek familjarët. Ka orët 5:30-6. Më thënë, 15 minuta para se me thirë ezani sabaut, u çumë me një zëtët mërshëm, në mendum se ndë një tërmet ka, mirë për kur dola për e dhome, kur e pashë se qka ka ndodhur. Po, fati matë që nuk ndodhi në njerës, dhe me thënë dëmi, dikush të lëndohet, fëmijët shumë frikuan. Të pare që erdhe në ndim kësaj familja njësit i zjarfikësve, u ka aliti kryeshefi njësisë zjarfikësve, teksoj si janë në teren që nga orët e hershme të mëngjesit dhe janë duke usanuar dëme që janë shkaktuar në qytet. Jemi këtu në këtë objekt, në këtë shtëpi të këti pronarit këtu, ku është dëmtimi më i madh se shifet këtu që si duket afro 40 apo 50 metra largësi, ka flyturu një pjesë, një kulmi të një ndërtese shumë kaqe dhe bije direkt mbi këtë shtëpi dhe kulmin e kësaj shtëpie tërsisht e dëmton, ku edhe veç shifet kjo. Fati i madh është derisa në herët e hershme të mëngjesit banorët kanë qenë në xhum, nuk kemi të lënduar edhe këtu, vetëm një panik e madhe është bërë në këtë shtëpi të këta banor, të kësaj të shtëpije. Jemi duke intervenu edhe në këtë shtëpi që sa më shpejt dhe sa më mirë të udalim në ndim qytetarve tanë. Në ndërkohë, për vizitën në këtë shtëpi ka arritur edhe kryetari e komunës të Tetovës Teuta Arifi, e cila nënvizoi se ekipet e zjarfikësve dhe ndërmarrjes publike komunale janë në teren për të ndihmuar qytetarve që kanë pësuar nga dëmet. Me njëhet pas informacioneve të cilat i morëm, e thidhëm shtabin e emergjensës dhe si pas informacioneve që kemi nga ora 5:30 e mëngjesit, me fillimin e erës më të fuqishme, do me thënë, qytet, njësia jonë teritoriale, do me thënë, kundër zjarit, ka intervenuar në 8 lokacione. Lokacionin cilin gjendemi tani është më i dëmtuari, prandaj edhe erdha që personalisht të shoh dhe të vërtetohem. Normalisht që ne do vazhdojmë, do me thënë, që me njësin tonë të ndihmojmë qytetarët. Kemi kërkuar që të bëjnë paraqitje tek arkivi ynë përsa i përket dëmeve që të dalin komisionet për vlerësimin e dëmeve në teren, dhe normalisht kërkojmë nga qytetarët, veçanërisht nga fëmijët, që sa më pak në këto situata ku ka erë të fuqishme të mos lëvizin, që të mos kenë rreziqe më të mëdha. Deri në informacionet, deri në kohën e tanishme, një prej gjërave pozitive është që nuk kemi të lënduar as tek intervenuesit dhe as tek qytetarët. Po ashtu edhe në qytet ka pasur dëme të vogla, por të cilat janë menjanuar vetë nga ana e qytetarve. Nga ana tjetër, në Spitalin Klinik të Tetovës njoftuan se nuk kanë pranuar asnjë person të lënduar, si pasojë e erës së fuqishme që ka plojë rajonin e Tetovës.